Kishë pas bo njoni një gabim, e qojnë të kadia e kjo ja ka dzën tri denime edhe len me zjedh a i vet njonin. Nash loj 100 dukat, i thot nash haj 100 kjep, nash 100 dajak. Mirë, pa i ho 100 kjep, tha djali. Ja prun kjep të dhe nisi pa i han, e dëgjën kjep të smujti me i hongër e i lan gjys, fuoli. Aman se nuk po muj me hongër 100 kjept, tashë qka po don, amni 100 dajak. E shtren djalin me re, kur ja dhan një 50 dajak, peshesh që po duin me myt krejt, e qis po mun me i qëndru dajakve, e qoj gishtin për pjet e fulja pet. Aman tha, nane dajakun se s'po muj me qëndruve, e po i loj 100 dukat. Në dzur e i lojti 100 dukat. Kështu, në vend që mi i loj 100 dukat në vakt, hongri gjysën e kjeve edhe gjysën e dajakve edhe dukat i loj se i loj. Radio Lyra.